Horoskopi mujor për muajnë të torë, 2023. Binyakët Përpara para jush është një muaj imbushur me punë, në të cilën do të dalin angazhime të reja me mundësi shumë të mira dhe të ardhura shumë të mira. Nëse nuk e ndryshoni biznesin tuaj kryesor, do mund të keni mundësi të fitoni para shtes të cila do kene të bëjnë lidhje me ve... veprimtarit të ndryshme flasim. Por, nëse filoni që të keni një punë të re, do mund të keni dhe një gjëndje shumë të mirë për përparimin e sukses shumë të rëndësishëm. Naturisht, jo që e re mundjet e përsosur këtë muaj dhe shumë për jush do mund të prijetojnë q gjergjëreshës apo dhe bricjapit mund të shqetësojnë seriozisht. Këshilla është shumë e mirë për të qenë kujdesshëm ku duhet punuar dhe për dokumente financiare të cilat në fakt janë të rëndësishme në periudhën e familjes tuaj. Por në tetor ju mund të përjetoni lajme emocionale të pakëndshme për një të ri që e njihni personalisht. Nga krau tjetër, ngjarjet e kaluara do mund të jenë përjetuara me shumë drama ose lot ku do të rezultojnë si një skenar planifikuar nga dikush që e njihni.